vitit tashme që të flasim për flok të cilët me siguri ju janë dëmtuar gjatë ekspozimit për orë të tëra në diell me temperaturat e çmendura, ndonjëherë me atë erën, ndonjëherë me atë ujin me krip, ndonjëherë mos larje me ujë se s'ka ujë, po gjithsesi. Dhe për këtë kemi ftuar Olti Shulla, mirë se erdhe i dashur parukier, i cili... Është jo vetëm parukier, të lutëm, tani se kam shumë me merak të madhë. Pra, status tjetër. Status tjetër. Jo, parukier sigurisht është profesioni, nuk diskutohet. Është hairstylist, është make-up artist, është... Dhe ca gjërat të tjera. O mirë, make-up artist për të shqip me që po flasim për flokët, të shkojmë tek... Që rritë e flokët. Êshtë, po. Tek është ilat e duhur. Kështu që, ta nisim fillimisht, pse dëmtohen flokët më tepër gjatë pushimeve? Shika, flokët dëmtohen sepse ndërkoj njerëzit, vajzat nërkoj, se do flasim tepër për vajzat, vajzat dhe zonjat, blëndë i dëmtojnë vetë, sepse në Shqipëri ka një tendencë që flokët duhet jenë të gjata me pa tjetër. Dhe duke qënë të gjata, ato fillojnë dhe i dëmtojnë një kohësisht, sepse mirëmbajtja duhet jetë më e mirë akoma. Ka një gabim ndërko shumë të madhë që mendoj që duhet flasim pak për audiencën tuaj, që flokët, vajzat i dëmtojnë sepse nuk i presin ato, sepse mendojnë që duhet i kënë të gjata, dhe i duan dhe të shëndeshme një kohësisht, sepse tendenca dhe trendi i fundit është me flokë të gjata. Problemi është sepse duke i lënë të gjata dhe të pa prera, ato një kohësisht fillojnë dhe i dëmtojnë dhe flokët fillojnë dhe nga këputën nga fundet. Vërtet flokët rriten nga pjesa e rënjve, po kur shkojnë një sasi të gjatë dhe të tepruar dhe të pa prera, të pa shëndeshme, ato fillojnë dhe digjen një kohësisht dhe normalisht që janë edhe më të dëmtuar akoma. Gjëja më e mirë dhe shërbimi më i mirë që mund t'i bëjmë vajzat flokët është që duhet i presin një herë në 2 muaj e gjysmë. Mendoj që dhe ti Julka duhet i presësh një herë në 2 muaj gjysmë me patjetër flokët. Sigurisht vetëm majat e flokëve, por duke i prerë në avans gjithkohës një herë në 2 muaj gjysmë, në 2 muaj, në 3 muaj, ato fillojnë të marrin një rigjenerim total tjetër, rriten nga rënja dhe fillojnë të na zgjatohen dhe nuk na kputen. Gjithmonë shërbimi më i mirë që mund t'i bëni vetes është vetëm thjesht që të prisni flokët një herë në 2 muaj gjysmë. Po mirë, një pyetje, nëse i presim flokët përpara se të shkojmë në pushime, na dëmtojnë më pak? Dëmtojnë më pak, po e mira është sepse ku gabojnë, gjithmonë thonë që do t'i presim flokët pas pushimeve. Është e gabushme, sepse flokur është i djegur, fillon dhe digjet dhe esan dhe mësi për akoma. Po pse, nuk do pritet kjo djegja, tani maj sa marrë veshonë, nuk do pritet kjo djegja nëse ti e pret, pra të është djegur, ti janë djegur majat, ti i pret majat, edhe kështu i ke rinuar. Po kjo është kjo shërpime më i mirë që të bëjnë, po problemi është sepse këtu vajzat i presin flokët njërë në 6 muaj, njërë në vit, sepse i duan t'i kënë të gjata. Po një kohësisht, ato vetëm thjesht kjo është mënyrë psikologike që ti mendonë që nuk po i pret flokët, ato janë duke u zgjatur, po një kohësisht ato janë duke u kputur vetë. Okej, kështu që normalisht duhet të... Po pra, shërbime më i mirë është që duhet i presin sa më shpesh dhe ato zjaten edhe më shumë akoma. Po sigurisht pastaj në plajsh edhe nga ekspozimi në diell, në të nuk merë masat e duhura, pa diskutim që jo ku duhet të dyshet pak më tepër për në plajsh, për në zakonisht për para diellit, kur ne jemi duke pushuar me pushime, gjëja më mirë është që t'i lyjmë flokët me një balsam, balsam normalisht që mos të shpenzojnë edhe shumë para, një kohësisht, mund t'i lyjmë me balsam flokët, mund t'i mbajnë ashtu të lidhura, mund të futen në det, mund të dalin nga deti, nuk ka si problem, sepse floku nuk është lisho, i pa veshur, në kohën që ne i vejmë balsam sipër, floku që ndronë më i veshur akoma dhe ne i mbronë një kohësisht dhe nuk nga dëmtojnë. Okej, ja dhe një mënyrë... është mënyra më e thjesht dhe më pak e kushtush. Tani, për ata që nuk e kanë bërë pikërish këtë procedur, pra nuk i kanë vënë vaj, apo nuk i kanë vënë balsamin, kur janë ekspozuar në diell dhe kanë qënë me pushime, kanë ardhur pas pushimeve dhe i kanë flokët skandal. Qëfar do bëjnë tani, përveç okej trajtimeve dhe vajrave specifik, po në kushtet e shtëpisë, se jo të gjithë ndoshta i kanë mundësit për të shkuar në për salonit, për të bërë procedura estetike të dedikuara. Po mendoj që shërbimet në shtëpi ndonjëherë janë dhe një relax mendore, Julka, sepse ti fillon dhe merresh me veten dhe ndihet totalisht tjetër gjë që ti po i bën një shërbim vetes. Dhe mendoj që shërbimet më të mira ndonjëherë janë edhe në shtëpi. Janë dhe me benefite, por plus janë edhe të gjitha janë organike. Dhe ne sot kemi menduar që kemi sjell një mask që mendoj që do jetë çuditërse dhe e mrekullueshme. Okej. Është zakonisht shumë edhe për flokët bjond. Normalisht që mund ta përdorësh dhe ti ndonjëherë. Në një ditë të diele kur do ndonjë relax mendor që nuk do dalësh dhe koha që po vjen tash po vjen shira të vjeshta normalisht. Aty në shtëpi duam. Dhe mund t'i bësh me këtë. Ne sot kemi sjell
banane, është për flokët bjond, flokët e dëmtuara, flokët që na dëmtohen nga dielli, flokët e that, është për gjithçka të tillë, është vetëm e shëndetshme, është e gjitha organike. Është brumja apo dhe lëkura? Su kam parë që edhe lëkura herë pasherë mund të dorë. Jo, ne kemi sjell banane ndërkohë, pa lëkurë. Kemi vetëm banane, e kemi shtypur në një mikser, dhe ndërkohë kemi sjell edhe gjalpin e kokosit. Këtu jemi, nuk e di si është regjia me. Këtu kemi sjell gjalpin. Dhe bananët. Në një flok të gjatë mund të hedhim dy banane, Mrena, sepse varet gjithmonë gjatësia dhe sasia dëndësia e flokut. Flok të mi duha një 4. Jo, dy është mos e normale. Dy banane, sepse gjalpi kokosit fillon dhe i krijon një lloj yndyrë brenda, që fillon, jo yndyrë të keqe, jo yndyrë që mund ta bëjë flokun më yndyrë, por krijon një yndyrë dhe shton sasinë. Njëkohësisht. Kemi gjalpin e kokosit. Gjalpin e kokosit do të hedhim një lugë. Ta përzim aty brenda. Një lugë gjelle, po. Te tasi tjetër? Po, e bëjmë edhe tek tasi i madh. Më lehtë. Po. Për të përzier. Unë në ndim. Mua më lën këtë punë. Po, ti gjithmonë nuk e di pse. Kemi gjalpin e kokosit. Kemi edhe banane. Se unë do mësoj si të bëj maskën ndoshta. I përzijem të dyja. Okej. Më falni se ndoshta nuk është estetike dhe aq e bukur për mua. Jo, po tani më fal, në shpik kështu do jem. Do të priti marrun këto. Dhe i përzijem të dyja bashk. E përzijem derisa ta bëhet një masë homogjene. I përzijem të komplet. Dhe kush është çelësi i kësaj? Po. Do marrim një peshqir të lagur me ujë të nxehtë dhe e shtrydhim. Flokët le të jenë të palara. E marrim peshqirin dhe e lidhim komplet në flok. E mbajmë për 10-15 minuta në kokë peshqiri, do jetë gjithmonë me ujë të nxehtë dhe i shtrydhur fort. Flokët të palara, që të na hapen porët, po, që të na hapen porët. E lidhim komplet në kokë dhe e mbajmë 15 minuta. Mbas 15 minuta shfillojmë dhe e masazhojmë komplet skalpin, gjithë pjesët e fijeve të flokëve. I bëjmë komplet me maskën tonë, i lejmë për 30 minuta, 35 minuta dhe më pas fillojmë dhe e lajmë normalisht flokët. Mund ta përdorim javë për javë, nga njëherë në javë për 2 muaj rresht. Mund ta përdorësh dhe gjithë vitin, asnjë problem nuk ka, përveç se të jep një shëndet më të mirë flokëve. Pra i hidraton flokët e dëmtuar. Fillojmë dhe rregullojmë komplet flokët, fillojmë rregullojmë rritjen e flokut, fillojmë rregullojmë skalpin e kokës, normalisht skalpin patjetër, dhe fillojmë dhe marrim një shëndet tjetër, marrim një lucidim totalisht tjetër flokut. A funksionon kjo maska kot, nga që thua është edhe për skalpin, edhe për të eliminuar zboksin për shembull, duke qenë se hidraton? Sepse duke rregulluar strukturën e flokut ne kemi rregulluar shumë gjëra. Aq më tepër që maska është organike. Okej. Tani kjo ishte vetëm për biondet apo bën edhe për gjithçka, për çdo flok të thatë dhe të dëmtuar. Okay. Jo vetëm thjesht për biondet. Do një mask tjetër për shembull me vaj ulliri apo vezë janë pas përdorur. Po i kemi thënë dhe janë pas përdorur, po sillin diçka të re new edhe mendoj që është më mirë. Jo, është shumë interesante sepse ndonjëherë është mirë, më dhe faleminderit shumë që ti e bën këtë gjë, se në fund fundit ti punë që të kenë njerëz, por është mirë që nga eksperjenca jote sjell edhe produkte dhe gjëra të cilat njerëzit mund t'i bëjnë në shtëpi, nuk është e nevojshme të shkojnë tek një salloni, ndonjëherë dhe abuzohet në këto çështje. Po sepse dhe janë zgjënjur njerëzit ndoshta nga sallonet, mendoj, sepse sot vetëm hapen sallone për ditë dhe njerëzit nuk e dinë se ku shkojnë, ndoshta kanë eksperiencat e tyre jo të mira. Është vërtet. Po mendoj që edhe në kushte shtëpie mund të realizojnë disa gjëra. Unë kam një pyetje. Po flasim prapë për dëmtimin e flokëve gjatë pjesës së pushimeve, tani si ti rigjenerojmë shumica e zonjave dhe zotrinjve, nuk duhet të përjashtojmë kurrë zotrinjt se kanë të drejtë ata të kujdesen për flokët e tyre. Patjetër, por te zotrinjt është një gjë më e thjeshtë sepse duke e prerë flokët shpeshherë, ato janë drejt rigjenerimit gjithkohës, janë kemi kështu. E po ka nga ata që i mbajnë gjata. Për ata që kanë gjata, normalisht që mund të përdojnë maska të tila, për është më pak pjesa e njerëzve me flokë të gjata, meshkëve me flokë të gjata. E vërtetë. Janë më e rallë, sepse tendenca gjithmonë kanë qenë me flokë të shkurtra, tra herë pas here të ruajtura sa më shpejt. Ne po shkurtojmë flokët, por isë mjekrat më duket. Me mjekrat. Herë tjetër mund të flasim edhe për mjekrat. Po pa vlen kjo maska edhe për mjekrat, me që jemi këtu? Zakonisht për mjekrat dalin vajra specifik që mund të përdorë. Jo, pyetja ime ishte tek fakti çfarë i dëmton më shumë flokët, me që ishim kemi shumë që jemi kthyer nga sezoni veror, është dielli, pra qëndrimi në diell apo uji i detit. E bëj këtë pyetje sepse po nga kjo studio në sezonin e kaluar ka patur një reagim shumë të madh nga në publiku sepse në këtë studio një e ftuar ka thënë që uji i detit bën mirë. Jo, bën për shumë mirë. Flokët. Është dermatologe. Kështu që dhe është dermatologe, shumë e mirë, shumë e njohur, shumë profesioniste dhe ka thënë këtë fakt. Në rrjetet sociale pati reagime të ndryshme, ka nga ata të cilët e miratojnë, që thonë që po, mua më ka bërë mirë ujë detit, flokët e mi, më ka rigjeneruar rëkurën, e tjere, ka nga ata që thonë së është e vërtet fare. Tani, ti si ekspert i
kësaj pjese? Do shta ujë detit mund të na bëjë mirë për gjithçka tjetër në trup, vetëm për flokët jo. Ujë detit mund të bëjë mirë shumë mirë për ndoshta për lëkurën. Ndoshta mund të bëjë mirë për benefitet tjera të brendshme që mund të kemi organike. Mund ta bëjë mirë shumë, kam dëgjuar për pjesën e statusit të mjekëve ORL, për veshët, për undët, për pastrim, po. Për pastrim, po. Për shumë pjesë të tjera të trupit, por për flokët jo, në mënyrë absolute. Floku nuk duhet të përmbaj ujë me krip. Aq më tepër kripa kur bie edhe në diell të nxehtë, normalisht që fillon dhe shkatron flokun. Në qoftë se ti e pastron e lan, domethënë futesh në ujë me te, ujë deti me krip. Do të shkosh ta shplash me ujë. Dhe shpërlan pastaj me ujë pa krip. Ta shplash, pa diskutim do ta shplash dhe mund ta lash njëkohësisht, sesa do ti ta shplash, kripa fillon dhe mbetet nëpër flok. Flokët janë vetë nga natyra të thatë dhe fillojnë dhe mbesin. Dhe unë nuk e di se ku e ka gjetur këtë të drejtë që mund të vlej ujë me krip për flokët. Nuk vlen. Për flokët jo, për gjithçka tjetër duhet thënë, po vetëm për flokët jo. Ja, sigurisht që në mbrojtje të saj, sigurisht që në bazë të studimeve, as nuk diskutohet se ka gjëra të cilat. Po nuk e kemi dëgjuar të studim asnjëherë. Asnjëherë. Okej, okay. Në rregull, rregull. Dhe që pon kur ne, të paktën unë që vi nga një akademi, që kam bërë akademi në Milano, shumë vite, kuptohet eksperjenca ime ndërkohë ndër vite, nuk e kam dëgjuar kur që të ketë studime të tilla dhe gjithmonë në literaturë na është thënë që ujë me krip është armiku numër 1 i flokëve. Okej. Okay. Në rregull, jo, për sqarim. Dalim pak tek tendencat në minutat e fundit që jemi, tendencat e tanishme për ngjyrat, për si duhet i kemi flokët e modelet në pjesë. Se vazhdon tjetër akoma është balayage ashtu siç kemi edhe julkën. Tendenca tjetër është me hyri qershia, cherry cola, oh. Por nuk është se mbajti gjatë. Iku. Iku shumë shpejt. Ishte shumë afat shkurtër ndërkohë. Cherry cola e thon sot sepse ajo dihet në gjuhën tonë është një ngjyrë qershi ose në vishnje. Po. Por sot e kanë moderuar pak më tepër, jemi mësuar shumë vite resh që zonjat i kanë mbajtur flokët në ngjyrë qershi gjithkohës. Doli pak si tendencë, por ishte shumë e pakët. Flokët janë në mod stili Kardashian që nuk i kanë asnjëherë flokët kafe, çokoladë e ftohtë, jo e ngrohtë me të kuqërimta, gjithmonë çokoladata e ftohtë. Ajo është shumë në mod ndërkohë. Fondent. Këtë sezon dhe ngjyrat e errta pa diskutim që janë në mod. Po si prerje, nëse do të flasim për prerje? Prerje, tendencat i kemi të gjatat dhe me të mesmet, Bob. Por ato të mesme, jo të gjatat, të mesmet e shkurtra. Ato janë tendencë. Po gjithmonë duhet i themi dhe shikuesve, tendenca mund të ketë plot pa fundme. Problemi është që varet edhe se kujt i shkon, sepse do hyjmë në forma fytyre të ndryshme. Po më që jemi këtu, na shpjego pak këtë pjesën. Fytyra është shumë e rëndësishme, nëse ke fytyrë të rrëmbullaku, kanë përshtypën këtë prerjen bob, nuk mund ta bësh, të del. Jo, e bën patjetër. E bën, ëh? Patjetër. Se të pret. Më mirë po diunë shkretë, u bë fytyrë kështu. Kush përballë meje që un t'ia shpjegoj dhe deri ku çka masë mund të shkojë prerja bob. Dhe përveç kësaj që nëse kemi fytyra shumë të rrëmbullakta, ndonjëherë trëmbën dhe thonë që ti lejmë shumë të gjata. Është e gabuar. Fytyrat e rrëmbullakta mund të kenë deri këtu tendencën e shkurtër, por mos të gabojnë sepse hyjnë edhe i mbajnë me vizë në mes, komplet flokët dhe ndërkohë fillojnë të rrëmbullakosin pamjen. Në qoftë se do kemi flokë të shkurtra për një fytyrë të rrëmbullakët, do fillojmë do anojmë shumë anash që të fillojmë të tregojmë një këndë më të prerë në formën e fytyrës. Kjo është çelësi që luhet. Zakonisht këtu gabohet ndonjëherë te kjo pjesë. Fytyrat e zgjatura? Fytyrat e zgjatura mund të mbajnë me vinë në mes patjetër. Duhet të mbajnë me vinë në mes. Çfarë nuk modelin nuk duhet të bëjnë pikërisht për të mos ta zgjatur fytyrën akoma më tepër? Mund të mos mbajnë stilet e stërgjatura shumë, sepse sa më të stërgjatura të jenë, fillojnë të zgjasin këndin e fytyrës më shumë akoma. Okej. Okay. Sa më të shkurtra i japim një lloj rrumbullaksie e fytyrës. Fytyrat pak katrore që i kanë pak nofullat. Fytyrat katrore gjithmonë me flokët tendencë të drejta fillojnë dhe mbulojnë zonën e pjesës përpara. Okej, okay, kështu që bob edhe drejtë prera kështu. Gabimi më i madh që ti shes, se ti sigurisht që shes ke shumë klientë. Oh, çi shojnë syt. Të shojnë, ka përshtypjen të shojnë shumë gjëra syt. Gabimi më i madh që shes nga vajzat shqiptare kur vin tek ti, tek prerja apo tek mirëmbajtja e flokëve. Un kam përshtypjen që bën shumë gabime përshtypja ime, ëh, duke mos qenë fare po fare ekspert i kësaj fushe, tek pjesa e extensionave këtyre gjërave. Kam përshtypjen un, megjithatë ma thuaj ti. Dgjoj, në 2008-ën, 2009-ën, që un jam kthyer në Shqipëri, ishte në mod shumë ishin extensionat. Në ato vite kanë qenë shumë në mod, shumë tendencë. Dhe një pjesë e gjithë showbizit shqiptar që un rregulloja, nga gjithë këngëtarët, pavarësisht se atëherë nuk ka pas media sociale shumë, po, siç janë sot. Në vërtet. Por ndërkohë gjithë pjesa e showbizit shqiptar vinte dhe rregulloi tek mua ndërkohë në ato vite. Dhe ishin shumë në mod tendenca. Dhe unë mbaj mend që extensionat kanë qenë cilësia më e mirë. Vinte një linjë shumë e mirë dhe vinte europiane, vinte vetëm nga Italia. Po, ka qenë cilësia e mirë. Sot, në afrimitetin e turqëve që kanë ardhur shumë në Shqipëri,
sjellin X-stationat më të dobta, më të këqija, sepse i marrin me kile. Sot parukier nuk e njohin markën e X-stationave, kush është marka më e mirë, që ndërkohë ne kam njohur ndër vite trajnimet që kemi bërë në shkollë etj etj. Dhe vinte cilësia më e mirë. Sot po vjen ajo cilësia më e keqe, më e dobët, sepse vjen, shitet lirë andej në Turqi, i blejnë me kile, shitet lirë po prapë edhe këtu një fije X-station dhe njerëzit te kjo pjesë fillojnë dhe kënaqen sepse mund të jetë pak më e lirë për moment. A janë në modë akoma X-stationi? Pa çka cilësisë? Në fakt ndahet me kategori, mendoj unë. Nuk është se do e doja shumë, por juve të ekranit është X-stationi i rekomandueshëm pa diskutim, sepse formatet në ekran duan flok, i duan vajzat që të kenë sa më shumë sasi flokësh, kuptohet, sepse ekrani do flok, por mendoj që ndahet të kategori, kuptohet. Unë mendoj që njerëzit shumë klas, vajzat shumë klas, nuk ka nevojë për X-stationa, sepse e shisin pamjen e tyre me atë që ato janë, ose atë çfarë ato dinë të flasin, të komunikojnë dhe të jenë më mirë akoma. Do bëjmë një temë më vete për extensionat. Po, pa. Realisht po. Faleminderit shumë që ishe sot. Ju falenderoj juve shumë dhe faleminderit audiencës tuaj. Edhe në fundjavë. Jemi së shpejtë. Po, patjetër. Në fundjavë maskën me banane të gjithë për të riperuar të dëmtimet e flokëve. Është shumë e vërtetë. Faleminderit shumë. Ulti, faleminderit edhe ju që na keni ndjekur. Kur kthehemi ne? Të hënën. Oh, pushoni këtë fundjavë. Ne rikthehemi të hënën. Gjithë surpriza, gjithë shije dhe gjithçka që pa përgatitur me dashuri shumë të madhe për ju. Fundjavë të mbar, pafshim.